Ylli ndërkombëtar me origjinë shqiptare i muzikës elektropop Bebe Rexha ka mbërritur të njëjtën në aeroportin Nën Tereza në kryeqytet ku nuk ka munguar pritja e ngrohtë, madje as nga afërmja e familjes Era Meta. Deputetja kryemadhi ka një lidhje të ngushtë familjare me këngëtarën, gjë që nuk e ka penguar Erën të jetë një nga fansat e saj më të zjartë. Buqeta me lule, buzëqeshje dhe selfie kanë shoqëruar këngëtaren që nga momenti që ka zbritur nga avioni deri në daljet e aeroportit e në udhëtimin e saj drejt Tiranës. Para koncertit të saj të parë në Shqipëri, Bebe Rexha nuk e ka fshirë faktin që është krenare se shqiptare. Jam e lumtur se erdha në Tiranë dhe jam krenare si jam shqiptare. Shifëm një nesër në koncert. Emocionuar, Bebe Rexha nuk ka nguruar të postojë në rrjetet sociale foto nga mbërritja në kryeqytet, ku do të performojë në një koncert në sheshin Nën Tereza në orën 18:00. ...26-veçarja me origjinë shqiptare e cila ka spikatur si autore tekstesh për shumë këngë të njohur atyjeve të muzikës ndërkombëtare, por dhe për stilin e saj unik si këngëtare, do të këndoj për publikun shqiptar hitet e saj të fundit, No Broken Hearts, I Can't Stop Drinking About You, apo Hey Mama, të cilat i dhanë hof suksesit të saj si këngëtare. Emri saj vërtet është Blerta dhe ka lindur në Brooklyn dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës nga prindër shqiptar të dibrës së madhe. Deri tani Bebe Rexha ka arritur mbi 10 milion shitje të këngëve të saj dhe është dëgjuar mbi 800 milion herë në Spotify. Ajo numëron 1 miliard shikime të kombinuara nga të gjitha videot e publikuara në YouTube, ndërsa ka arritur një audiencë në radio prej 7 miliard dëgjuesish, duke u komentuar edhe në USA Today, Billboard apo MTV.